Radio. Albania Radio. Mirë mbrëma miq, jemi në Vitality Vibes me mua Ilvin, DJ Arterna Lisi nga ana tjetër e xhamit. Sot do të flasim për një temë shumë interesante. Ajo që në të vërtet ne na prek shumë, sidomos në botën e sportit, gjithmonë në një aspekt mjekësor, por që në Shqipëri ka mungesa të mëdha. Dhe në kuadër të kësaj, unë kam ftuar dy specialistë të fushës, njëri mjek, Surven Metolli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Ilvi. Dhe Aiselo Seku, fizioterapiste, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Tani të dy këta njerëzit që unë kam këtu për ball dhe që janë miqtë mi shumë të vjetër, janë të specializuar në fushën e antidopingut. Surveni në fakt është edhe përfaqësuesi, nëse mund ta quaj kështu, i vetëm shqiptar i cili bën testet antidopingut ose është përfaqësues i antidopingut edhe në vendet e rajonit ose kur ka ndeshje ju shkoni si një oficer i antidopingut. Por para se të dalim tek disa koncepte të veçanta, unë do doja të dija një herë çfarë është Albnado dhe kur ka filluar Albnado. Atëre Albnado e përkthyer në Shqipe, ne kemi OKAD, pra OKAD Organizata Kombëtare Antidoping, që Albnado është Albania Nado, ajo që njihemi ne nga të huajt ose nga WADA. WADA është agjencia ndërkombëtare e antidopingut, pra në gjithë botën. Albnado, OKAD-i shqiptar joni, në fakt ka shumë vite që funksionon, nuk është se është një term i ri, por në fillim kur u bë ligji i sportit ai funksiononte si një komision në nënvarsinë e Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe drejtuesi ishte zëvendës ministri i sporteve për katës. Por duke qenë se WADA e ka me shumë rëndësishme që të jetë e shkëputur, pra pjesa e antidopingut duhet të jetë e shkëputur nga ndërhyrjet politike dhe për këtë arsye me ligjin e ri të sportit që u bë atëherë u ndërtua një organizatë e pavarur dhe ne jemi shumë krenar që realisht organizata jonë Albnado tashmë i plotëson të gjitha kushtet dhe të gjitha kriteret për të qenë një organizatë, një lloj si organizata Gjermania apo të gjithë vendet e tjera europiane, po marrin për gjithë botën. Së fundmi ne sapo kemi kaluar një audit për dijenin e publikut, duhet që vendet që të quhen, pra që të plotësojnë kushtet, kalon një audit shumë të thellë të WADA-s dhe këto i kalojnë gjithë vendet e botës, pra ose më saktë ato që kanë nënshkruar, pra që janë signatorë të kodit të WADA-s. Dhe Shqipëria është një ndër vendet e para që ka është angazhuar dhe sigurisht që është Ministria e Arsimit dhe Sportit që i kanë nënshkruar të gjitha marrëveshjet e duhura, kurse ne jemi zbatues të gjithë detyrimeve tona dhe ka një muaj që ka ardhur dhe përgjigjja nga WADA-s ja auditi, pra ne kemi kaluar me sukses në këtë audit. Pse është e rëndësishme? Po marrim rastin e skandalit që ka ndodhur për shembull në rastin e Rusadës. Pra ju e dini që gjithë sportistët rus nuk mundet të dalin edhe ata që fitojnë medalje, nuk mund dalin, nuk ndohet as himni i Rusisë, edhe nuk përfaqëson as flamurin, nuk e ngren dot. Kupton? Pra janë sportistë që quhen sportistë me flamur të bardhë dhe thjesht marrin medaljen dhe largohen, ndërkohë që gjithë vendet e tjera që pra që janë rënda të pjesë të WADA-s, pa tjetër, pra në kënë Shqipëri, në rrasë e ne dalim në non-compliant, pra nuk jemi në përputhje me kodin, edhe sportistët tanë mund pësonin këtë fatë që nuk është rrasë, dhe s'ka përndodhë të ne mundohemi në maksimum që t'i përmbushim gjitha kushtet dhe detyrimet tona. Eshi, më shuani ca detaje, sa përfaqësues të OKAD-it jemi ne në, dhe më thënë, në Shqipëri, dhe që praktikisht varemi nga agjencia botërore së ndërkombëtare antidoping. Ai sa jemi total, domethënë nuk e di, ka meshkuj femra, jeni vetëm ju të dy, se mua më duket sikur identifikohet gjithë kjo organizata kaq e madhe që më përshkruhet vetëm me ju të dy. Kam përshkruar. Shiko, ne ka dhe një problem se jemi të detyruar që nuk mund të dalim shumë, ne kemi të ndaluar prononcimet nëpër media për atë specifike. Ne duhet të jemi pak të mfshet që mos ta kuptojnë kur të shkojmë. Duhet të jemi diskret. Dhe kjo është ideja, pra. Po për çfarë arsye? Sepse kontrolli juaj është nuk blit. Duhet ta din, po, nuk duhet ta dim që ne po shkojmë ti kontrollojmë, zakonisht shumë funksionon. Asnjëri nuk e merr vesh. Ne shkojmë papritur. Pak a shumë ti e ke pak të njohur sepse edhe në futboll ndodh e njëjta gjë. Po, edhe në futboll ndodh e njëjta gjë, por unë dua të di pak si është organizimi i OKAD-it në aspektin kombëtar. Pra, më thon, ju sa agent jeni që veproni në Shqipëri? Për agent dhe nuk jemi shumë, do me thënë për momentin jam unë edhe Surveni që operojnë për të bërë qëtifikimet.
Mirë, mirë, pjesa, po ne kemi dhe personel të tjerë, për shumë bulun përveç se merre me pjesën e analizave si oficere në për evenimente, por merrem edhe me kërkimin shkencor, se shumë e rëndësishëm që pjesa e antidopingut të ketë edhe një kërkim shkencor, që ne futemi në teren, bëjmë vetësor, që të shohim pak edhe nivelin e sportistave, sa e njohin ato antidopingun, i përdorin medikamentet apo si përdorin. Plus që pastaj kemi edhe persona të tjerë që merren edhe me formular të tjerë, edhe me kërkesa të tjera që ka organizata. Pra, në teren nuk kemi shumë. Po, Sërven? Shiko, se duke qenë se unë mbaj funksionin e drejtorit të organizatës, mund t'jap më shumë informacion lidhe me këtë pjesë. Që ne çdo vend funksionon me sportistët elitar që ka. Pra, pjesa e, dhe duke qenë se tash të flasim realitetin, sa sportistë elitar ka Shqipëria, kupton, nuk është se duhen kaq shumë, edhe buxheti që ne kemi është buxhet shumë i ulët. Dhe unë mund ta them me bindje që buxheti jonë është më i ulët se buxheti që ka Kosova për agjencinë e tyre të antidopingut. Pra, me ato buxhet që është, ne mundohemi që pakën sportistët elitar të testohen, por ka edhe një ndryshim tjetër se kodi i ri i VADës, se në Shqipëri është koncepti që njerëzit thonë që dopingu është vetëm kur një sportist i del pozitiv në një me një substancë. Ndërkohë që kjo është vetëm një nga 11 pikat për cilat mund të konsiderohet pra shkelje, pra shkelje të rregullave të antidopingut që quhet. Pra, edhe pasja e një medikamenti, suplementi të ndaluar, po themi, në çantën e një sportisti, nëse kjo vërtetohet që ai edhe pse nuk e ka përdorur, pra, por vërtetohet që qëllimi është marrë për t'u përdorur, absolutisht që quhet shkelje rregullave të doping. Nëse një nga stafi po marr dhe raste se edhe stafi dënohet, nuk është vetëm sportisti, edhe stafi përgjegjës, pra në rast se trajneri ose një staf, pjesë e stafit shoqërues, mundohet të interferojë me procesin e kontrollit doping, mund të akuzohet për tempering që quhet, pra me ndërhyrje të prishjes procesit. Ne kemi pas edhe rastet tona në Shqipëri dhe unë do të them me shumë krenari, jo se kur kam qenë unë drejtues, po sportistët shqiptar testoheshin, pra dilin pozitiv vetëm jashtë vendit, pra rrinin në Shqipëri nuk dilin kurrë pozitiv, ama jashtë kur dilin jashtë nëpër kompeticione ndryshme dilin pozitiv. Ndërkohë që kjo ka rënë poshtë, tash kemi 10 vjet që ne gjithmonë testojmë, dalin raste pozitive dhe gjatë testimeve në garë dhe jashtë garë, shumë e rëndësishme. Tani, me dy fjalë. Me dy fjalë, çfarë konsiderohet doping, mor zotë? Atëherë. Pra ç'a konsiderojmë ne doping? Pra doping është përdorimi i të gjithë atyre substancave ose metodave të cilat ndërhyjnë në proceset fiziologjike dhe ty të japin një të organizmit njeriu dhe ty të japin një forcë, fuqi apo ndikojnë mbi arritjen e një rezultati që normalisht nuk arrihet në rast se këto nuk përdoren. Por qëllimi i ndalimit substancave doping nuk është thjesht sepse këto rrisin performancën atletike sportive, pra që ti do ngresh 2 kg shtangë më shumë apo do bësh kaq metra vrap më shumë. Qëllimi është për mbrojtjen e trupit, mbrojtjen e shëndetit të atletëve, të sportistëve, sepse këto substanca që përdoren, pra që gjitha këto kanë një lloj arsye për çfarë. Po marrim testosteronin. Pra, substancat që është aja, e gjithave që është stanazololi, për shembull, një substancë që sportistët shqiptar janë kap në ndër vite me përdorim e këtij stanazololit. Po stanazololi është një hormon mashkullor, i cili gjithë normalisht e kanë njerëzit në trup. Problemi që me këtë abuzohet, abuzohet me mbi ngarkesën, pra mbi përdorimin e tij dhe efektet anësore pastaj janë maksimale nëse të ky lloj testosterone apo stanazolol përdoret tek femrat, është provuar që femrat mund të arritin kthej në meshkuj, dakor? Pra siç është rasti i sportistëve hedhëve të gjyles atëherë gjermanët që Surven, më duhet të ndërpres, pasi duhet të kalojmë pak në publicitet, që ndroni në valjet Top Albania Radios Miq për pjesën e dytë në Vitality Vibes ku po flasim për antidoping. Jemi sërish bashk në këtë pjesë të dytë të emisionit në Vitality Vibes me mua Surven Metolli, mjek Aysel Oseku, fizioterapiste, të dy përfaqësojnë fushën e antidoping në Shqipëri dhe në fakt për hir të vërtetës ju jeni dy përfaqësuesët e vetëm me sa diu në Shqipëri të antidoping. Por për të rikthyer shkurtimisht asaj që tham, pra çfarë konsiderohet doping? Një substancë e cila është e palejueshme dhe që rrit performancën fizike, mendore etj etj. Deri këtu është shumë e qartë, por është e paqartë që pse nuk bëhen këto testet e antidoping në Shqipëri ajsi. Po nuk ka lek, më Ilvin, ne. Shikoj, jo se nuk bëhen testet. Bëhen testet, por nuk bëhen analizat. Pra analizat nuk analizohen. Pse?
se janë me gishtat e dorës dhe laboratoret në Europë, të cilët që e bëjnë, që i lejohet. Pra ju ajs në momentin që bëni një test për antidoping, pra unë duhet të di kush është procesi njerëz që ndiqet për të bërë testin. Atëherë, ne funksionojmë në këtë farm. Na vjen emaili nga WADA për sa i përket një evenimenti që mund të ketë, për shembull, për marrëmundjen unë, që ishte tani në tetor. Dhe ato kërkojnë gjithmonë vendet e para, domethënë pra marrin gjithmonë ato sportistët elitar. Sportistët ato që fitojnë, po ndër këto mund të ketë edhe emra që ato kërkojnë ti testojnë, me emër mbi emër të vjen sportisti. Merret kampioni. Kjo është cikël i mbyllur apo cikl... Dgjoj, ato sjellin një listë që ato thon për shembull nga pesha 55 kg, do merrni ato që ka medaljen e arit, medaljen e broncit 56 e përcaktojnë ato gjithçka. Dhe disa të tjerë edhe pse ai nuk ka fituar, por e ka emrin aty, ai do testohet. Pastaj neve marrim kampionin dhe ky kampion çohet në Austri, Zeibelsdorfi është laboratori që ne i çojmë analizat. Pastaj ato të komunikojnë nëse ka diçka pozitive ke lojtari, nëse nuk ka asnjë gjë, është shumë mirë. Testi është, le të themi, është po kur nuk ka asnjë gjë që del negativ, ato nuk të çojnë asnjë. Dhe kampioni që ju merrni është vetëm nëpërmjet urinës apo ka raste që mund të thellohen më tepër? Për herë të parë dhe kjo gjaku. Kjo është, domethënë, për ne jemi shumë të lumtur në fakt që për herë të parë ne arritëm që të fusim edhe analizën e marrjes së gjakut. Pra në Shqipëri. Në Shqipëri, po po. Atë ky është, ky është handicap. Po tjetër është handicap. Unë mund të them vetëm diçka, që vetëm boksi që përdoret për transportin është vetëm boksi 500 euro, ë që dërgohet, pra që dërgohet. Kutia e mirë. Kutia që për transportin, domethënë, dhe këto se këto shiko, pjesa më e madhe e komitetit sportiv e di që testet e dopingut kushtojnë jashtëmase shumë, kupton? Ase nuk ka, se i njëjti standard që përdoret në Amerikë, i njëjti standard që përdoret në Gjermani, të përdoret në Shqipëri. Në Shqipëri, jo, kjo është. Dhe WADA nuk lëviz me standarde dhe për këtë arsye ne nuk kemi një laborator në Shqipëri, sepse një laborator jo, që po thoni, që po thoni që testi gjakut, besoj kjo është e thjeshtë në kuptimin e analizat që analiza për ta marrë është shumë e thjeshtë, po për ta çuar deri në laborator procesi që testohet brenda, pra duhet, sepse gjithë çështja është e kredibiliteti, pra prapë rikthehen prapë Rusadës, pra që gjithë skandali që gjithë njerëzit e kanë parë dhe dokumentarin në Netflix. Pra gjithë skandali çfarë ndodh që nuk është çështja te marrja e kampionit urinës ose gjakut, është gjithë çështja te besueshmëria, pra sa i besueshëm është ai laborator i cili nuk do bëjë ndryshimet, pra manipulimet e mostras, pra ndryshimet e mostrave të gjithave, sepse është shumë kollaj, pra në një vend si aq më tepër vendi vogël si Shqipëria, kur dhe Greqia që kishte laborator aktualisht nuk e ka më statusin e shëhur sepse nuk përmbush kriteret, jo vetëm kredibilitetit. Pra skandalet të një pas njëshme që ka ndodhur me laboratorin e të Athinës, por edhe investimi që duhet bëjnë, pra kush e ka shteti apo privati laboratorin, e investimi që duhet bësh në teknologji, sepse duhet i përshtatet substanca doping, sot që flasim ndryshojnë, pra çdo ditë substancat që përdoren për arsye dopingu janë të panjohura dhe shtohen, ka jashtëzakonisht, prandaj është dhe research-i dhe gjithmonë ata individët që i krijojnë këta janë një hap përpara WADA-s. WADA është gjithmonë mbrapa që të bëjë dhe të krijojë testet për ti detektuar këto lloj substancash që ndonjëherë janë në fazë eksperimentale, prandaj që nuk është punë lehtë. Mua më intereson pak të di te këto substancat e palejuara. Ju, do të thënë, nuk e di e parë një herë që ju bëni testet, po femra meshkuj sportiste femra, do të thonë e kanë problem që të jenë, do të thonë agjentët femra ose do të thonë femra duhet të shkojnë femra tek meshkujt, do të shkojnë. Është rregull i tillë që duhet të jetë ke femra dhe ke meshkujt. Pra, oficeri dopingut mund të jetë higjienist të kundërt, ama personi, shaperoni që quhet që do shkoj ta shoqëroj sportistin në tualet, pra në rastin e urinës, procesin e edhe kjo është duhet parë. Sepse bëhen ndryme ndonjëherë. Të dyja gjinit. Se më intereson ky detaj, do të thonë përgjithsisht ju e shoqëroni sportistin deri në tualet. Pra rrim aty ne e shohim. Duhet dhe ta shikojmë, pra, sepse procesi rregullt i WADA International Standard që ka, duhet që të shikohet nga po del urina. Dhe është në fakt është për të qesh se shumica e sportistëve dhe gjithë sikleti më e madh atje është që sidomos kur ne shkojmë tek kategoritë U, për shembull 19, U 17 dhe këto që janë fëmijë në proces rritje adoleshente kanë shumë të vështirë. Urina, domethënë shikza urinare po plas, vetëm stresi nuk i lejon. Por duhet patjetër që shikohet sepse çka ka çfarë skandalesh, po themi kanë vendosë këto
serumit, pra shishe serumi, dhe ti, kur nuk e shef nga po delurina me kurriz, a e zhurme do të bëj, një jetin ose efekt do japë këshu. Ose ka ndruar dhe kontenitorët, po? Të ndrojnë kontenitorët. Po, ta marrë një urin të pastër, duke ditë që, po, duke ditë që janë, dhe më thënë, në që subjekt, përdorin substanca, po, po, e din që përdorin substanca. Shikohet nga delurina, ne kur kemi bërë trajnimet ndërkombëtare, për shumë ka qenë një rast, që e kur e merr oficeri dopingut në dorë atë urina ishte e ftohtë, pra kontenitori ishte i ftohtë. Ore si ka mundësi sepse urina nga trupi dash temperatura e trupit është e ngrohtë dhe aty filloi ideja që ore ti se ke parë nga ka dalë urina. Patjetër ngrohtë. Patjetër. Kështu që ka lloj-lloj forma është absolutisht lloj. Patjetër, sportistët janë në atë konceptin e tyre, domethënë kur e din që mbas se kanë përdorur substanca të palejuara janë dinak në atë formë të shpëtimit. Prandaj është në rastin e përdorimit substancave të konsideruara antidoping, çfarë është në mënyrë absolute doping? Pra që ne e dim që në të gjitha sportet kjo substanca ose le të themi ky preparat i konsiderohet doping. Olivi, unë do t'i them si klasifikohen. Pra, substanca që ndalohen vetëm gjatë gjithë kohës. Jo, pastaj do ma shpegosh të. Ja me lista po, ato, ja me A kemi me një substancë po, në gjithë sportet, në atletik, futbol. Ja, shkarkusi, për shumë, shkarkusi, lasiksi. Që e qysh si nuk është asgjë. Lasiksi, gjatë gjithë kohës ndaluar. Dhe ne kemi pas sportistin ton. Sportet. Loret olimpike, po, në Azerbajxhan. Golfi. Po po, të gjitha, të gjitha. E di pse e përdoren. Të gjitha. E përdorin për të paskuar substancat e tjera. Për shembull, ti përdor një substancë që është ndaluar dhe nëse ti përdor lasiksin, ajo maskon substancat që ke përdorur. Ne kemi pas shumë raste me diuretik që quhet, që personat i kemi kap ne në Shqipëri, domethënë me diuretik ka gjendë maskuese. Pra le të themi lasiksi është po, një preparat i cili është një preparat i cili nuk duhet përdorur në të gjitha disiplinat sportive. Dhe ne tani në Ministrinë e Arsimit kemi bërë një grup pune të përbashkët dhe me Ministrinë e Shëndetësisë që është shumë e rëndësishme që t'i çohet ky katalogu mjekëve të familjes, sepse edhe mjekët në Shqipëri akoma një pjesë nuk është se bëhet lënë në shkollë, nuk e dinë, nuk e dinë dhe përshkruaj në receta substanca të cilat realisht janë dopit. Ja një tjetër, Tylenol Hoti për shembull. Ka. Kur bëjmë ne seminare që shkojmë të gjithë hapin sy sportistët, por un kam pi, po prapo nuk është karamele, se Tylenol Hoti është. Edhe Ledro Hoti është. Po, të kompanitë farmaceutike. Po jo, nuk janë të rrezikshme. Ideja që kanë pseudoefedrinë ato, të cilat nuk lejon në garë, jashtë gare nuk është problem. Pra, dhe kjo duhet ditë, por nuk është se është problematikë Tylenol Hotin vetvete, po themi duhet kenë kujdes kur e marrin kur shkojnë garë. Kjo është gjithë ideja. Mund të përdorni Gripostatin. Jo, çiko. Do na ngordhin çunat edhe gocat e topit tani se jemi duke përdorur emra kështu. Antigripi, domethënë duhet keni kujdes, pra unë i rekomandoj. Është kjo, ne nuk pim kafe, Ora kafe nuk është ndaluar as gjikundi, ëh, po siç e bëjnë sportistët kur shkojnë në gar, nuk pim kafe se mund të ketë në se është edhe dhe i fusin pastaj nga këto pijet energjike që një zot e di çka kanë mrena, domethënë për pjesën e stimulantëve. Po mirë, përpara ka qenë ndaluar. Po nuk është. Pra, këto pijet energjike kanë qenë doping. Përpara pijet energjike. Po. Kemi pasur ne një futbolliste femër nga Kosova që është kapur me pije energjike. Doping dhe konsiderohet e pezulluan, po. Pra, për të qartësuar pak, lasiksi është le të themi është një gjatë gjithë kohës është një substancë po, i cili konsiderohet po, doping në të gjitha sportet. Sepse është rasti i sporteve që garojnë me kategori dhe lasiksi, më thosë shkarkuesit i kanë pas përdorur për të rënë, pra për të ul peshën. Dhe kjo është, dhe prandaj një nga arsyet që përdoret dhe është ndaluar është kjo, dhe dënimi shkon 4 vjet. Okej. Okay. Pezullim, më se. Na duhet të ikim publicitet, do rikthehemi pas pak. Bashkohu skuadrës ton Eurofarma, e cila është përfaqësuese AMO-s në Shqipëri dhe është pjesë e rëndësishme grave pas operacionit të gjirit. Angazhimi ynë për ju është mbështetja dhe rritja e besimit të gratë mbas mastektomisë për të patur një jetë sa më të gjatë dhe cilësore. Produktet e brendit AMO-na me famë botërore kanë për qëllim të mbështesin gratë pas heqjes së gjirit. Synimi ynë është që me ndihmën e gjinve prej silikoni dhe recipetave ortopedike, ti ndihmojmë gratë të krijojnë vetbesimin dhe të duken bukur si më parë. Eurofarma, miq, është përfaqësuese e AMO-s në Shqipëri, këtu pas meje është edhe video që demonstron më mirë protezën e silikonit e cila është shumë e domosdoshme te gratë pas mastektomisë, pra pas heqjes së gjirit, e cila jep një performancë shumë të mirë edhe në aspektin psikologjik, po edhe në aspektin fizik. Është
le të themi si e detyruar, meqense edhe muaji tetor sapo kaloi ishte muaji ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Për të gjithë ato që e dinë që kanceri i gjirit nuk shfaqet vetëm në muajin tetor, por në çdo periudhë të vitit, proteza prej silikoni është një protezë me famë botërore, por shumë e domosdoshme. Për të rikthyer me dy miqtë e mi, Aisin edhe Survenin, të cilët po flasin për antidoping dhe që po na bëjnë share informacione shumë të nevojshme për të gjithë ata dëgjues dhe të gjithë ata që merren me sport elitar, por dhe jo, suplementet e antidoping, më fal, suplementet ose medikamentet që konsiderohen doping, më tha që është karkusi. Megjithatë, një ndër. Po, patjetër që ka edhe të tjerë. Megjithatë, ju po flisni pak për sportista elitar. Po, unë dua dal pak tek popullata e thjesht, se ne dikush merr një suplement që e blen farmaci, dikush merr një suplement që e jep një shok, dikujt i thon përdore këtë se e kam përdorur dhe unë palestër dhe jam ndjerë shumë mirë etj. Por post faktit që nuk do t'i analizojmë gjitha këto substancat se duhet një jetë mbase për të folur për to, por për sa i përket popullatës, a janë të rrezikshme përdorimi substancave të cilët ju i konsideroni si doping, por që në të vërtetë për një person amator na jep fuqi, na jep përqendrim, pra a janë të rrezikshme realisht mbi shëndetin? Tani, nëse më pyet për suplementet, më the, qëllimi i substancës, marim antigripal, edhe po jo, kam një substancë që është doping. Kjo është për sportistët, por realisht për trupin tonë, domethënë, a është e dëmshëm? Të gjitha substancat që konsiderohen doping janë krijuar për një qëllim shëndetësor. Pra, kur flitet për diuretikun, që vërtet është doping në sport, por nëse shkarkuset shpëtojnë kaq shumë jetë në personat kardiopat, pra me sëmundjet hipertensive, pra qëllimi, ideja është eritropoetina, që është substancë që përdoret shumë shpesh në rastin e hemoglobinës. Po, tek atletat për shkakun që është si substancë mode që u kapshin sepse këto e devijojnë përdorimin e saj, sepse eritropoetina shqiu që është e shpëton jetë, dakor, personat me insuficiencë renale kronike, personat jo, e tjerë e tjerë. Jo, mirë, pra, nuk e kam, domethënë, nuk e kam vetëm tek këto, ne, po le të themi në përgjithësi suplementet. Sepse ne nuk flasim për një përdorim të rregullt siç përdoret ke patologjitë që përdorin, për shembull ke pacientët kardiopat apo ato të cilët kanë hipertension. Tu është përdorimi i medikamentit, sepse ti për të arritur për shembull Ezem, një lojtar që kemi pasur ne të taekwondos, për të ulur peshën, sepse ai do të mbante peshën Ezem 66 kg, përdorte hidroklorotiazidin, pra lasiksi. Kjo gjë nuk është lejuar. Jo, lejushme. Unë dua ta thjeshtoj. Pra edhe bën dhe keq organizmin, sepse ai ishte një djalë i ri që përdorte një lasiks normalisht. Patjetër, po unë dua ta ul pak nivelin e suplementeve, domethënë tek ato që janë në treg. Pra, shiko. Pra unë shkoj dhe blej sot një proteinë ose një kreatinë. Ai që bëjnë mua në universitet, pra gjëja e parë kur kam leksionin në shëndet. Kreatina. Pjesë studentët, kreatina, është e dëmshme? Por kreatina nuk është fare e dëmshme, sepse kreatina është një protein e cilë trupi jon, muskujt tonë e kanë, është protein që jep energji, pa kreatina. Problemi është që gjithë e kanë fri kreatinë, jo, më nuk vjen e keqe nga kreatina, sepse këto janë, po themi, suplemente të pastra, cilët dihet çfarë funksioni kanë, BCAA, brain chain aminoacid, pra 1-2-3 aminoacide ka, valin, izoleucin, leucin, dhe këto dihet janë aminoacide cilat ndihmojnë. Dhe këto do t'i përshtatet ngarkesës fizike gjitha këto. Problemi nëpër palestra, nëpër këto nuk vjen nga kreatina, nga këto. Unë nuk e di, domethënë, se po studentët tonë që janë kategoria që i frekuentojnë nesh masë palestra, nuk hapet dot koshi plerave, nëpër palestra sepse ke shiringa, çfarë nuk ke aty brenda. Dhe po ndryshon, ta kam fjalën, po ndryshon një shiringë e mbushme testosteron nga një kreatin me shejk aty me qumësh që do ta pish një protein, ka whey protein, kazein, gjitha këto. Pra ndryshon ideja, pra çfarë është e ndaluar dhe çfarë nuk është. Dhe këto nuk është se janë të dëmshme për shëndetin, tani të jemi realist, ama që ka kontaminim. Dhe sot problemi më i madh në Europë është tek kontaminimi nga suplementet. Quhet një lloj epidemie që quhet kontaminim. Dhe në një studim që kanë bërë në tregun serb, që ishte 30% të suplementeve që ofrohen në treg janë të kontaminuara, dhe çfarë do thotë kontaminuar? Pra me substanca, po themi pak me pak stimulant. Që dhe që nuk shkruen ke paketa. Dhe nuk janë të shkruara. Po, tani ka diçka, sepse dhe ne grupi punës në Ministrinë e Arsimit është ngritur, dhe ka diçka që këto suplementet janë në takë e Ministrisë e Bujqësisë.
nuk i ka Ministria e Shëndetësisë, sepse Ministria e Shëndetësisë na thotë që unë jo jap ju për çdo bar, çdo medikament që tregtohet në farmaci, unë të jap gjitha përmbajtjet që ato kanë. Në rast të suplementa ne nuk kemi tagër dhe nuk kemi autoritet dhe ne as mund t'i kontrollojmë dhe as mund t'i ndalojmë sepse thotë është Ministria e Bujqësisë që ka legjislacion tjetër në lidhje me suplementet që tregtohen në tregun shqiptar dhe prandaj mund t'i gjeni kudo sepse nuk është se është ndaluar ë dhe pjesa që kanë ato brenda po për t'u rikthyer pak me antidopingun se po, siç u thash është koncept shumë i gjerë edhe në fakt ju po më thoni që disa suplemente mbase nuk janë doping, po ne i përdorim në jetën tonë e përditshme për bërë një vrap nga liçeni, për të shkuar në palestër etj etj. Po për shembull, more zotrinj, un jam një sportist që merrem me qitje. Po. Dhe kam një produkt që dua ta pi, se më bën mirë bie fjala për mërit performancën. Ky produkti që merr ky qitësi është doping për futbollin apo është vetëm për një sport caktuar? Pyetje shumë e drejtë. Pyetje shumë e drejtë, sepse janë një lloj kategorie sportesh, të cilat kanë substanca ekstra që janë të ndaluara. Pra që në futboll nuk ndalohen dhe në qitje, që është tipikisht rasti, qitje, po është mund të voleybolli apo noti. Qitja, automobilizmi, harku kanë substanca ekstra që janë beta bllokuesit, siç është rasti për shembull propanololit që ka qenë një ndër substancat ikon që përdoren masivisht edhe nga qitësit, ne kemi pas fatkeqësisht disa raste pozitive edhe kur kemi shku, kemi bërë kontrolet në kampionatin e qitjes me propanolol, pra që janë beta bllokues, të cilat çfarë bëjnë ato? Ata të rrisin përqendrimin dhe të ulin tremurin, pra tremuri që është dridhja e duarve. Dhe në këtë lloj forme, pra rritet në kjo performanca në vetvete rritet, po edhe në automobilizëm në gjitha këto. Por tek futbollistët, po mund ta pin marrim se për çfarë do i duhet futbollistit, po që nuk konsiderohet substancë doping. Momentet që ju e testoni, ju keni një informacion shumë gjerë për sa i përket kanë përshtypjen listës substancave dhe medikamenteve. Lista e substancave që ne na vjen nga WADA, çdo vit 3 muaj përpara, 3 muaj përpara mbylljes së vitit kalendarik. Që do thotë, ne aktualisht na ka ardhur lista. Po, mjekëve të tjerë të ekipeve besoj. Jo, na shikoj çfarë ndodh. Neve si organizatë, sepse ne jemi e vetmi entitet përgjegjës për marrjen, për kthimin në gjuhën shqipe, pra në përshtatjen e listës me ndryshimet se mund të hiqet një substancë, mund të futet një tjetër, ne e përshtasim, e ajournojmë dhe ja dërgojmë të gjitha federatave në Republikën e Shqipërisë dhe ata e ja dërgojnë pastaj në mënyrën e vetë si e shpërndajnë. Ama kjo është shfaqur në faqen e Ministrisë Arsimit dhe Sportit, sepse ne aktualisht lajmi mirë që këtë muaj del Way Beyond i organizatës, që do të jetë është i gjithë i parvarur, po aktualisht ne funksionojmë në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, kemi faqen tonë të dhe mund të informacion të shkarkon, mjafton të shkarkon. Dhe shumë gjëra tjera që kemi. Ajs. Por tha, sa është dënimi i një sportisti i cili testohet dhe del me doping? Kjo është një punë e gjatë pak, se neve në momentin që na del sportisti me doping, ne kemi një komision që ngrejmë për të vlerësuar sportistin, se hapi parë është që ai do justifikohet për çfarë ka përdorur produktin. A i ishte i njohur me produktin që ka pirë, a e ka pirë pa dashje, a ka pirë për diçka tjetër. Për shembull ka raste që ato nuk e din, marrin për shembull po zejm ne antigripin. Ai e merr epi dhe nuk ja di përbërjen dhe nuk e di që brenda saj mund të ketë përbërje të cilat janë të ndaluara. Kështu që hapi parë është që ne dëgjojmë sportistin, çfarë ka për të thënë, pse e ka bërë, pse s'e ka bërë dhe pastaj ne e gjykojmë. Ky është një panel i pavarur disiplinor që është jashtë organizatës botërore. Jashtë ne, sepse unë e kam testuar dhe unë nuk mund të jemi ne aty, sepse kur komisioni përbëhet është një jurist, përbëhet nga mjek, staf mjekësor edhe përbëhet nga staf tjetër që merren me sportin. Dhe aty pastaj neve vlerësojmë sportistin, janë disa pika që ka vlerësimi sportistit edhe del në vlerësim për sa vite. Për shembull, nëse është substancë shumë e rëndë në përdorim, atë mund të ndonohet nga 4 edhe deri në heqjen totale të aktivitetit. Çfarë do të thotë shumë e rëndë? Substancë mbaret nga lloji substancës. Gjithmonë flasim 4, ne kemi dënuar me 4 vite, kemi pas edhe raste
me dy vjeçar. Që ai nuk ka qenë në dieni, për shembull 2 vjeçarët kur ai nuk ka qenë në dieni të substancës që ka marrë. Kemi pas dhe shfaqsime, pasi është rasti i kontaminimit, pra një rasti një peshgrice se nuk mund të përmendim emra të gjitha dhe ne si organizat, pra i shkuam deri në fund çështjes dhe u vërtetuar që ishte kontaminim, pra kontaminim pa, nga suplementet, nuk është se ishte marrë në qëllimisht. Sepse produkti nuk ishte shënuar fare në kutinë e medikamentit që ai kishte pirë, kështu që normalisht që u shfaqsua. Ndalemi këtu, duhet ikim sërish në publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e fundit dhe me disa mesazhe shumë të qarta për ju, besoj. Jemi në këtë pjesë të fundit të emisionit, miq, me Survenin dhe Aisin, të dy përfaqësues të anti-doping në Shqipëri. Duket sikur koha me ju mbaron shumë shpejt, në fakt koha e emisionit sikur vetëm ikën dhe nuk dallojmë dot kur kemi filluar dhe kur po mbarojmë, me shumë informacione që transmetua deri tani. Por për të rikthyer sërish disa koncepteve për antidoping, më thatë për substancët e palejuara, në fakt, por dua të di, a ka ndonjë substancë e cila konsiderohet doping, por që sportisti duhet ta marrë se s'bën dhe që mund të jetë e lejushme? Po. Pyetje shumë e drejtë dhe sigurisht edhe WADA ka menduar edhe për këtë, sepse është e drejta e çdo, dhe sportistët janë njerëz në fund ditës dhe mund të smuren dhe substancat janë bërë që të trajtojnë njerëzit dhe në raste shumë specifike mundet lejohet përdorimi i substancës që normalisht është ndaluar dhe do ta shpjegojmë si procedurë sepse është shumë interesante. Në faqen e webit që ne kemi është një formular që quhet formulari 2A Therapeutic Use Exemption, që do thotë përjashtim nga përdorimi terapeutik, se në raste shumë të nevojshme, e dini që ka dhe sportistë shumë të famshëm, futbollistë shumë të famshëm, mund të themi më i miri në botë, që përdor një substancë të ndaluar, por kjo është e lejushme dhe është rasti i mesit, pra rasti i mesit sepse ai përdor growth hormonin ose hormonin e rritjes, sepse Messi ka lindur me një problem, në cilin nuk e prodhon trupi, pra gjendja e hipofizës në trurin e tij nuk prodhon hormonin e rritjes, growth hormone. Dhe për këtë arsye, që në moshë të vogël, merr dozat caktuara që growth hormone, pra hormoni i rritjes dhe për të ruajtur, pra për të arritur 7 lartësinë e duhur, po growth hormoni është shumë e rëndësishme edhe për densitetin kockor, dhe për masën muskulare dhe për shumë arsye të tjera që duhen në trupin tonë. Dhe Messi këtë substancë e merr me leje, pa kjo quhet me leje nga autoritetet përkatëse të antidopingut, po sepse është për arsye që ai të arrijë shëndetin dhe ka shumë substanca që përdoren më shumë faktikisht me leje janë edhe këto të personat astmatik, pra ka shumë sportistë cilët janë astmatik. Nebulizatorët zakonisht. Po në dozat caktuara lejohet, sigurisht që ka një procedurë, një formular i tues që mund të përdoret, pra aplikohet për këtë, duhet merret miratimi dhe pastaj të fillojë përdorimi i këtyre substancave, dhe është një procedurë shumë e thjeshtë, sportistët tonë në Shqipëri aktualisht e kanë këtë mundësi dhe e kanë edhe në gjuhën shqipe dhe në gjuhën angleze dhe mund ta përdorin çdo kohë. Pastaj ka dhe substanca tjera, për shembull nëse na lindë nevoja gjatë një grumbullimi apo gjatë një periudhe stërvitore për të përdorur kortizonin, kjo nuk raportohet në fillim që duhet bësh kërkesën për miratim, thjesht e shënon ditën që mund të kontrollohesh. Që ka marr kortizon. Pa, pa. Po. Dhe ndërkohë tu e retroaktive quhet. Kjo pra me veprim prapa vepru, sepse kortizoni me injeksione në direkt në artikulacion nuk ka qenë i ndaluar, ka një 3 vjet që tashmë ndalohet. Këtë vit aktualisht është flitet për tramadolin, që është një qetësues dhimbje që mjekët e sportistëve dhe ekipeve përdorin rëndom. Por nuk është nevojshme të deklarohet, ama në rast se sportisti përkatës përzihet për të testuar për doping, bëhet aplikimi aty. Duhet ta raportosh në mënyrë të menjëhershme, pra që ne kemi përdorur. Nëse ai do testohet, nëse ai nuk testohet, nuk është nevoja për ta raportuar. Sa kohë qëndrojnë substancat e palejuara në trupin ton? Pyetje shumë e vështirë. Ora. Pra, ka sportista që pin hashash për shkak. Po kjo. Kjo lejohet. Lejohet hashashi. Hashashi është i ndaluar në garë, por jashtë gare praktikisht nuk është i ndaluar. Pra ditën e ndeshjes mos pini hashash, pastaj ditën pas i jepni gaz. Po kjo duhet vërtetuar ama që ti po dhe dënimet janë minimale, domethënë në rast se ti del rezulton pozitiv nga THC-ja që është tetrahidrokanabinoli, normalisht dënimi është 3 muaj, por nëse ti thuaj që un jam ideale apo vajzë e mirë, do shkoj të rehabilitohem, se janë këto sportet rekreative në fakt ose këto që kanë
me shumë lojtare këtu që pak a shumë që konsumohet më shumë, por është fenomen në gjithë botën, në pjesa e shashit, sepse shumë vende është si kulturë e përditshme dhe pjesa dhe dënimi, ndalimi që bëhet, nuk është se bëhet se ka një efekt pozitiv a shashi që t'jep ty forcë, t'jep performancë të tjera të tjera. Më shumë është sepse sportistët janë idhuj, pra shifen si idhuj në popullat dhe kur ai thotë se shikoj se ky filan sportist shifet nga rinia, nga ditë që konsumon drogë ose konsumon hashashe të gjitha këto edhe në fund ditës, pra nuk është se është që ka në një nuk është se është ndaluar, por pra, kjo është që... ideja. Ka shumë tentativa për ta hequr pjesën e, po janë akoma në pas diskutimesh. Jo, bëra pyetjen sepse ju sot testoni një sportist i cili del me doping dhe ndërkohë besohet duhet të ketë ritestime më pas për të vlerësuar që po realisht ka pasur një substancë pa lejuar. Po nëse ju e testoni sot dhe e merrni pas një jave dhe kjo substanca nuk e di ekziston apo se ekziston mund të bëhen analizat te rrënjës flokut. Pra në rastin e nëse kemi dyshime, po nëse nuk del në këto analiza ka dyshime, pra bëhet dhe analiza rrënjës flokut. Qëndron më gjatë le të themi substanca në akumulohet dhe shikohen, pra ka shumë megjithatë është athlet biological passport, pra pasaporta biologjike që në nga laboratoret nëse organizat për sportistët ton elitar që kemi, ne paguajmë një lloj tarife mirëmbajtjeje të këtyre të dhënave dhe kur merr analizat e gjakut, të gjitha këto hidhen në sistem dhe aty ka pastaj pra hidhen dhe shikohen në formë kurbash, nëse ka mos përputhje, pra ato të shohin shikoj se sportisti juaj ka një luhatje thotë vlerave normale që ka si çdo njeri të testosteronit apo të gjithë këtyre. Shiko thot mirë është ti bënë një test sepse ka nuk vlera dyshuese, po që pyetja fundit për antidopingun. Ka shumë kohë që sportistët, kryesisht un mbuloj pak fushën e futbollit duke qenë te kombëtari etj., përdorin disa booste, të cilat janë me nikotinë. Po. Dhe që janë si forma qetësimi dhe relaksimi. Mirë, po e shikoj edhe kë adoleshentët shumë në masë që nuk blejnë duhan, më po blejnë këto paketat e nikotinës, të cilët i vendosin poshtë buzës ose poshtë qelëzës, dhe që përdorin 2, 3, 4 ditë edhe me dozime shumë të larta. Konsiderohet doping? Këtë pyetje duke qenë se unë jam dhe oficeri dopingut për UEFA, pra punoj për UEFA në shumë ekipe. Gjë ne kur bëjmë pjesën që shpjegojmë të drejtat dhe detyrimet dhe i themi je si trullosur, po nuk lejohet dozë duhani, i themi nuk lejohet duhani, vape në dhomën e dopingut. Vape janë këto që me avë, edhe këto, por nikotina nuk është se është substancë ndaluar. Nuk është ndaluar thjesht në momentin që ne analizojmë një sportist, ato nuk duhet të pinë duhan apo të pinë alkool por, në këto momente. Nuk është në protokoll nuk e kemi të ndaluar, as me UEFA, as me këto tjera. Pra nikotina përdoret tani se ka efekte të çuditshme në pjesën e sinës se këto nuk e dim. Po, ajo është e përqendruar, nuk është cigare thjesht, është cigare e përqendruar në doza më të larta, sikur të pish 5 cigare njëkohësisht. Normalisht do të japin sportistët kanë një lloj, do të thonë relaksimi shumë të madh gjatë kohës që përdorin një suplement, do të thonë përdorin një boost të tillë. Nuk është e ndaluar. Po edhe nikotina neurotransmetues normale trupit tonë, sido që të jetë, po në ato lloj dozash, jo, nuk nëse kemi të ndaluar në. Thjesht që kur të vitë bëj testimin nuk duhet ta përdore. Okej. Okay. Edhe alkooli nuk është ndaluar, ëh? Pra, përveç se në automobilizëm e këto, por nuk është se lejohet të konsumohet alkoolin kur shkohet për kontroll. Për testim, po. Por para ditës apo ne pinin birra, sepse të rrisin pjesën e diurezës, pra që të ishin gati të bonin, po tashmë nuk. Sa dhe një pyetje të fundit. Sa është dënimi, ja u bëra pak më parë, dënimi maksimal që një sportist dënohet nëse kapet me një substancë dopë. Zakonisht është 4 vjet. Pra 4 vjet kur vërtetohet që ti e ke marrë në mënyrë të qëllimshme, po, maksimalja. Në rast se përsëritet, pra mund të shkojë dënimi 8 vjet dhe pastaj mund të jetë i përjetshëm pra gjatë gjithë kohës. Ama gjatë atë periudhës së dënimit, sportisti nuk lejohet të shkojë stërvitet në qendrat zyrtare, pra të që është jashtë aktivitetit. Dhe të tjerët nuk lejohen të shoqërohen me këtë lloj sportisti, nëse ka trajnera të dënuar, a dhe ata nuk lejohet të shtojnë aktivitetin e tyre dhe këto. Po, se neve dënojmë edhe atij që nuk ka raportuar. Për shembull, të kam parë ty që merr doping dhe mos raportimi është prapë një është platforma spika. Pra do ta bëjmë dhe shokun spion. Patjetër, shkon në Shqipëri, kjo është çik nocioni në kuptimin i spionun etj, po në gjithë botën se ka problem fare, thotë po, thotë pasht që ti ke dhënë. Sepse dënohesh edhe ti që nuk e treguar. Mirë,
Një mesazh të fundit përpara se ta mbyllim për gjithë ata që bëjnë sport, për sportistët elitar apo dhe ata amator, për sa i përket substancave të palejuara. Mos i pini. Duhet të përditësohen gjatë gjithë kohës sepse WADA është gjithë kohës me listën që e përditëson në mënyrë të vazhdueshme. Të gjithë kohës duhet të përditësohen, të edukohen. Pra edukimi është çelësi i suksesit. Nuk është ideja që të shkojmë të kapim gjën sportistë asnjë nuk ndjen kënaqësi, por nëse rasti edukohen sportistët, edukohet personeli mbështetës së tyre, familjarët, është shumë e rëndësishme. Unë do t'i thoja edhe që mos përdorin asnjëherë diçka që ia jep dikush tjetër. Edhe trajneri thjesht vërtetojnë gjithmonë ato që marrin. Miq, faleminderit që ishit me mua sot në Vitality Vibes. Faleminderit. Ju rikujtoj të shtunën e ardhshme të gjithë atyre që ishin dhe dëgjuan emisionin sot, që të qëndrojnë në Vale Top Albania Radios në orën 7:08. Mos harroni gjithçka mbi shëndetin vetëm në 100 MHz.